Kryetari i Bashkisë së Vorës Agim Kajmaku rezulton të jetë arrestuar në Greqi në vitin 2003 për posedim dhe përdorim kartë monedash të falsifikuara sipas dokumentave që u publikuan nga Partia Demokratike. Gazmet Bardhi tha se zbatimi i vendimit për arrestimin e Kajmakut nuk ka ndodhur sepse ai ndryshoi emrin kur erdhi në Shqipëri. Partia Demokratike publikoi dokumentat e drejtësisë greke që vërtetojnë sipas saj se kryetari i Bashkisë së Vorës, Agim Kajmaku, është dënuar me burg në akuzën e falsifikimit të parave. Ishte viti 2003 ta sekretari i përgjithshëm Gazmet Bardhi, kur Kajmaku është kapur në krim në flagrancë. Dokumenti që kam përpara është vendimi i prokurorisë dhe i gjykatës Janinës qershor 2003. Ai është arrestuar në flagrancë duke arratisur nga territori i shtetit grek. Krimi është kryer gjatë një transaksioni për blerjen e fidanëve dhe bimëve të tjera dhe Agim Kajmaku ka përdorur identitetin e rrem Jorgo Toto me aftësi thanas dhe amësi parashivi. Sipas Bardhit, Kajmaku ka bërë disa ditë burg dhe më pas, hetimet ndaj tij janë vendosur të kryhen në gjendje të lirë. Kur gjykata thot Bardhi vendosi të arrestonte, Kajmaku ishte arratisur. Vendimi i gjykatës për arrestimin e Agim Kajmakut nuk është ekzekutuar për shkak se gjatë periudhës së shqyrtimit gjyqësor ai ishte arratisur menjëherë nga territori i shtetit grek dhe ka ardhur në Shqipëri. Këtu ka ndryshuar menjëherë edhe identitetin nga Jorgo Toto, përdoruesi i parave të falsifikuara në kërkim në Greqi, në Agim Kajmaku, biznesmeni i duhur për politikën kriminale të Edi Ramës. Sipas të sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike, krimi kryer nga Kajmaku dënohet me jo më pak se 10 vjet burg dhe vendimi i gjykatës për arrest me burg e pengon atë të kandidohet për postin e kreut të bashkisë. Me heshtjen e tij, Edi Rama provohet se është ai, mbrojtësi i Agim Kajmakut, me kandidimin e cilit provoi edhe një herë se është i lidhur në mënyrë të pasgjithshme me krimin. Partia Demokratike i kërkoi prokurorisë së përgjithshme të njoftoj autoritetet greke për të zbatuar masën e dënimit me burg për Kajmakun. Agim Kajmaku i zgjedhur si kryetari i Bashkisë së Vorës në 30 qershor i quajti poshtërsi akuzat kundër tij dhe siguroi votuesit se nuk do t'jap dorëheqjen. Në një status në rrjetet sociale, Kajmaku nuk pranoi të ketë kryer krime në Greqi. Unë nuk jam marrë kurrë me trafiqe dhe krime, kam qenë dhe jam punëtore familjar. Kam punuar për të nxjerrë bukën e gojës në Shqipëri në emigracion dhe emrin e kam ndryshuar si të gjithë shqiptarët që të m'jepin mundësia të rija atje dhe të punoja, shkruan kryebashkiaku socialist duke ironizuar pretendimet e Partisë Demokratike se ai është subjekt i ligjit për dekriminalizimin. Partia Demokratike po merret me limona dhe mandarina emigrantësh shqiptar të cilët halli i ka shtyrë të punojnë në një vend huaj, u shpreh Agim Kajmaku. Njësoj si Valdrim Pietri edhe kryebashkiaku i Vorës Agim Kajmaku do të dorëzojë në prokurori shenjat e gishtave. Organi i akuzës do të nisë verifikimin për të zbuluar nëse Kajmaku është subjekt i ligjit të dekriminalizimit apo jo. Sektori i dekriminalizimit në prokurorinë e përgjithshme kërkon gjurmët e gishtrimeve të kryebashkiakut të Vorës, Agim Kajmaku. Zyrtarisht, fletëthirrja është hartuar të premten dhe ditën e hënë i është dorëzuar kryetarit të Bashkisë Vorë. 5 ditë nga marrja e njoftimit, kryebashkiaku duhet të paraqesë shenjat e gishtrimeve pranë policisë shkencore. Vetëm pas sigurimit të gjurmëve, prokuroria pritet të dërgojë letër porosi në Greqi. Këto shenja të Kajmakut nevojiten për shkak të ndryshimit të identitetit të tij. Kandidatin e tij të Vorës, Agim Kajmaku, PD akuzon kryebashkiakun socialist të Vorës, Agim Kajmaku, si person me precedent penal. Ai sipas opozitës rezulton të ketë qenë i dënuar dhe më pas i dëbuar nga Greqia më 14 janar 2003 me identitetin e rrem Jorgo Toto. Përmes një postimi në Facebook të datës 6 gusht 2019, Kajmaku ka pranuar se ka ndryshuar emrin në vitin 96. Përmes këtij ndryshimi mund të sigurojë një vizë nga ambasada greke për vete dhe familjen. Ka shpjeguar ai, por PD insiston se bëhet fjalë për një tjetër identitet, jo Jorgo Toto, por Jorgo Toro. Pak ditë më parë, PD ju drejtua zyrtarisht prokurorisë së përgjithshme me kërkesën e verifikimeve duke qenë se sipas saj ekzistojnë të dhëna të bëra publike më parë se Kajmaku është subjekt i ligjit të dekriminalizimit dhe nuk mund të ushtrojë asnjë funksion publik.
Asnjë nxënës nuk do të pranohet në shkolla nëse prindrit nuk dorëzojnë kartelën e vaksinave. Vendimi u mor nga Instituti i Shëndetit Publik pasi qindra fëmijë rezultojnë të prekur nga fruthi. Ulja e mbulesës vaksinale, kryesisht në Tiranë, detyron autoritetet shëndetësore të forcojnë masat. Të vit shkollor asnjë fëmijë nuk do të pranohet në institucionet arsimore nëse nuk dorëzon kartelën e vaksinave të kryera. Shefja e sëmundjeve infektive në ISHP, Silva Bino, thotë se kjo do të jetë një procedurë e përvitshme, pavarësisht se nxënësi është në klasë të parë apo në shkollë të mesme. Asnjë fëmijë nuk do pranohet në shkollë pa paraqitur kartelën e vaksinimit. Dhe ky proces do monitorohet. Sepse është shumë e rëndësishme që fëmijët që janë në shkollë të jenë të vaksinuar plotësisht, sepse ata mbrojnë jo vetëm me veten e tyre, po mbrojnë dhe fëmijët e tjerë dhe sidomos ata fëmijë të cilët nuk mund ta kryejnë vaksinimin për arsye shëndetësore. Dhe kartela e vaksinimit paraqitet gjatë çdo viti që fëmia futet në shkollë. Monitorimi nuk do të mungojë as në shkollat private tek të cilat është vënë re neglizhencë ndaj zbatimit të ligjit. Bino thotë se në rast shkeljesh do të ketë ndëshkime ndaj institucioneve arsimore. Ne kemi vënë re që vitin që shkoi, që shkollat private nuk e zbatonin këtë rregull në krahasim me shkollat publike. Prandaj të gjitha do monitorohen, jo vetëm shkollat 8 vjeçare, por dhe shkollat e mesme. Nëse nuk zbatohet ligji, kanë ndëshkimet masat përkatëse, financiare apo administrative. Vendimi i Institutit të Shëndetit Publik synon rritjen e vaksinimit tek fëmijët dhe veçanërisht ndaj sëmundjes së fruthit. 2 vitet e fundit, virusi vdekje prurës preku qindra fëmijë të pavaksinuar, ku krahas komplikacioneve të rënda, shkaktoi dhe viktima. Temperaturat e larta kanë shtuar numrin e të prekurve nga virozat e stinës. Vetëm në urgjencën e pediatrisë paraqiten 250 raste në ditë. Mbi 250 fëmijë i drejtohen çdo ditë urgjencës së pediatrisë. Stina që po kalojmë sjell edhe shtimin e virozave tek të vegjëlit. Ditët e plazhit po mbarojnë dhe së shpejti fëmijët do t'u drejtohen kopshteve apo shkollave, ku mundësia e prapjes së virozave është më e madhe. Kësaj priten dyndje më të mëdha te pediatria, por rastet e lehta mund të përkeqësohen nga prapja e infeksioneve. Ndaj mjekët e qendrave shëndetësore apelojnë për vizitat në lagje. Nuk ka vend pse banorët e zonave ku kanë qendra shëndetësore të drejtohen qendrës spitalore universitare për shqetësimin më të vogël. Nuk janë sëmundje që mjekët e familjes nuk i menaxhojnë dot, janë diagnoza nga më rutinë që ne hasim. Drejtohesh ke mjeku i familjes, merr ndihmën tënde dhe rikthehesh në familje për të menaxhuar situatën. Kastrati këshillon prindrit për kujdesin në kushtet shtëpiake. Këshilla ime të menaxhohet temperatura, duke dhënë ulës temperature, duke aplikuar procedura kompresa të ftohta, banja, duke pasur ambiente sa më të ajrosura dhe një dietë sa më të pasur me lëngje. Të qëndrojnë larg antibiotikëve që nuk ka hapësirë dhe kriter për të përdorur. Në repartin e pediatrisë së kësaj qendre shëndetësore nuk paraqitet asnjë rast, ndërsa vizitat në urgjencën e pediatrisë janë tepër të shpeshta. Duket se fluksi këtu në qendrën e pediatrisë është tepër i shtuar. Arsyeja është shërbimi më i specializuar i mjekëve dhe besimi që kanë prindrit pikërisht tek këta mjek. Është viroz. Është viroz, na dham ta ilaçe, bëm 2 serume. Qendra jonë shëndetësore, në vetëm infermiera ka aty ku jetoj unë. Po e kemi vizitu dje, mbram, se ka qenë diel, sot erdhëm të urgjenca mbram, se kishte infeksion fëmia nga komba. Autoritetet shëndetësore vijojnë të bëjnë thirrje prindërve që në rastin e virozave të lehta të shmangin urgjencën e pediatrisë. Prodhimi i energjisë elektrike ka rënë ndjeshëm gjatë 3 mujorit të dytë të vitit. Gjatë periudhës prill-qershor, hidrocentralet publike dhe ato private kanë realizuar një prodhim rreth 2.1 herë më të ulët se një vit më parë, duke mos arritur të përmbushin kërkesën e lartë për konsum, si nga bizneset ashtu edhe nga familjet. Kështu ndryshe nga një vit më parë, kur u kthyem në eksportues, vendi është detyruar të blejë energji nga jashtë. Ndërsa importi është i destinuar të vijojë edhe gjatë pjesës tjetër të vitit, duke ndikuar kështu negativisht në ecurinë e ekonomisë. Ndërkohë, shifrat e Institutit të Statistikave tregojnë se është rritur pjesa e prodhimit nga impjantet fotovoltaike. Energjia e rinovueshme zë tashmë 0.5% e energjisë prodhuar, krahasuar me 0.3% në 3 mujorin e parë të vitit.
Institucionet shtetërore duhet kishin menaxhuar më mirë thatësirën energjetike të këtij viti, sipas ekspertëve duhet ishin realizuar më shumë investime, ndërsa miliona eurot që shkojnë për importin e energjisë mund kishin shkuar për impiante të reja të rinovueshme. Kriza energjetike duhet të ishte parashikuar, ndërsa efektet e saj mund të zbuteshin me një menaxhim dhe planifikim më efikas nga ana e institucioneve. Pas importeve të larta të energjisë gjatë muajve të parë të vitit, operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike u detyrua të shkurtonte investimet e planifikuara, por sipas ekspertit për energjinë Lorenz Gordani, investimet nuk duhen ndërprer, ndërsa masat duhet të ishin ndërmarrë shumë kohë më parë. Duhet të ishte punuar pikërisht më mirë me atë që i përket aspektit të menaxhimit, për shembull kompania publike në këtë rast është kompania që po prodhon më pak, pasi me sa duket nuk ka bërë një planifikim afatgjat pikërisht në kuadër të këtyre parashikimeve dhe zhvillimeve. Nga ana tjetër, mundësia tjetër ka të bëjë duke referuar dhe faktit që jemi të detyruar të arrijmë targetet e energjive të rinovueshme dhe konsumin e kemi gjithmonë në rritje, do të thotë që duhet të shtojmë pikërisht investimet në ato që janë energji të rinovueshme. Sipas Gordanit, vlera që humbasin për importe është e konsiderueshme dhe do të ndihmonte ndjeshëm bilancin energjetik nëse do të kanalizoheshin në investime për energjinë e rinovueshme. Janë 150 milionë euro që janë shpenzuar ose kanë hikur jashtë Shqipërisë vetëm gjatë kësaj periudhe. Një shumë e tillë që barazvlefshëm, po themi me investimin që do duhet të kryhet për dy parqe ose një park fotovoltaik për rreth 70 milionë euro, që është për 100 mega, pra do të me një shumë të njëjtë ne mund të kishim pasur dy parqe të tilla. Diversifikimi i energjisë është një prej sfidave më të mëdha të Shqipërisë, që aktualisht është e varur tërësisht nga reshjet. Sipas Gordanit, tranzicioni drejt fotovoltaikëve dhe erës do të ishte më i shpejt pas lehtësimit të procedurave. Bashkia e Tiranës zhvilloi mbledhjen e parë të Këshillit Bashkiak pas konstituimit të tij. Erion Veliaj bëri një përmbledhje të projekteve të pritshme në Tiranë, duke u përqendruar tek viti i ri shkollor, por pavarësisht investimeve të kryera, edhe këtë vit nxënësit në Tiranë do të mësojnë me 2 turne. E vetmja shkollë e re që hapet këtë shtator është ajo e muzikës Servete Maçi, ndërsa të tjerat janë shtesa apo rikonstruksione. Pa opozitë në Këshill dhe pa asnjë ndërhyrje gjatë fjalës së tij, Erion Veliaj theksoi se sheshi Nën Tereza do të kthehet tërësisht në pedonal. Në mbyllje të mbledhjes, ndërkohë miratuan 6 pikat e rendit të ditës. Shkolla Servete Maçi. Ditë ju them që është disa herë më e bukur edhe më e arrirë se sa shkolla Kosova. Nëse ka skeptik, ju ftoj që datën 16 shtator të jemi aty. Kjo bëhet shkolla e 5 e re nga fillimi, pas shkollës Ardian Klosi, Beti Muço, Hoxha Dasin dhe shkollës Kosova që janë bërë nga e para, po nuk besoj duket është evidente që nuk e fshet dot entuziazmin se sa e arrir është bërë puna në atë shkollë, edhe ndërkohë kanë filluar dhe themelët siç ju thash Nën Terezës, Kristofrashrit, shkolla Dritor Agolli që do të fillojë tek Parku Olimpik, edhe 17 shkollat e reja që të mbyllet në këtë mandat përfundimisht çështja e arsimit me 2 turne. Një ndër vendet më të frekuentuara të qytetit e Elbasanit, Parku Rinia është duke u nënshtruar rikonstruksioni total, por te zgjatja e punimeve dhe betonizimi një sipërfaqe të konsiderueshme të këtij parku ka shqetësuar qytetarët. Ndonë se kanë kaluar 15 muaj nga fati i përfundimit për Parkun Rinia në qytetin e Elbasanit, punimet në të vijojnë ende. Për qytetarët, parku ka ndryshime të mëdha dhe për ta betonizimi nuk ishte i nevojshëm. Këtu nuk e di pse po bëhet ky betonim këtu, a do vinë makina, a do parkohen bicikleta, nuk e di. Se është një, si thosh, një hapësirë me beton. Edhe kështu që edhe qytetarët kanë ngrit pyetje që pse kjo pjesa këtu është me beton. Por ka edhe nga ata të cilët me spluhurit dhe betonit shikojnë pozitiv faktin e ndryshimit që po pëson ky park. Pak pluhur dhe beton, po gjithsesi më duket i ndryshuar. I ndryshuar në thelbin e kritikës dhe të debatit, sidoqoftë është një park i cili ka sjell në vëmendje për qytetarët, edhe për të tjerët të cilët vëzhgojnë me syrin e tyre në formë dhe formatin e tyre të ndryshëm. Është park dhe për parkun gjithmonë ka debate. Rreth 250 milion lekë të reja është granti i miratuar nga Fondi i Zhvillimit të Rajoneve, i cili do të mundsojë rikonstruksionin e plot të parkut. Edhe pse pothuajse një vit jashtë afateve të përcaktuara, ende nuk ka një datë se kur do të përfundojnë punimet në këtë park.
Presidenti Hashim Thaçi caktoi 6 tetorin si datën e zgjedhjeve të përgjithshme në Kosovë, ndërkaq LDK doli me propozimin për një kandidate femër për kryeministrin e ardhshme të Kosovës, Vjosa Osmani. Zgjedhjet e parakohshme në Kosovë do të mbahen në 6 tetor. Vendimin presidenti Hashim Thaçi e mori menjëherë pas dekretimit të shpërndarjes së parlamentit ditën e hënë. Në vendimin e nënshkruar thuhet: Bazuar në përgjegjësitë kushtetuese dhe ligjore, presidenti Thaçi ka marrë një vendim që zgjedhjet e parakohshme për Kuvendin e Republikës së Kosovës të mbahen në më 6 tetor 2019. Udhëzohet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të Republikës së Kosovës të ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme për organizimin dhe mbajtjen e zgjedhjeve për Kuvendin e Republikës së Kosovës në përputhje me këtë vendim dhe legjislacionin në fuqi. Ndërkaq Lidhja Demokratike e Kosovës njoftoi të hënën se Vjosa Osmani do të jetë kandidatja e kësaj partie për kryeministër. Vendimi u mor gjatë mbledhjes së kryesisë dhe u njoftua nga kryetari i LDK Sisa Mustafa. Por ndërsa flitej për ndonjë koalicion të mundshëm me vetvendosjen, subjekti politik bëri të ditur se nuk do të ngutej dhe se është përgatitur të shkojë vetëm në zgjedhje. Lëvizja e qytetarëve dhe e mallrave nga Maqedonia e Veriut në Serbi dhe Anasjelltas nga e hëna do të zhvillohet vetëm përmes një pike kufitare. Kryeministrat e të dy shteteve Zoran Zaev dhe Ana Brnabić përuruan zbatimin e marrëveshjes për menaxhimin e integruar të kufirit në vendkalimin Tabanoc Preshev. Ky akt u vlerësua si shumë i rëndësishëm jo vetëm për bashkëpunimin ekonomik, por edhe për zhvillimin e rajonit në përgjithësi. Kontrolli i përbashkët kufitar është kurorëzimi i fqinjësisë së mirë mes dy shteteve, tha kryeministri i Maqedonisë së Veriut, i cili shtoi se me konceptin e ri do të përshpejtohet lëvizja e qytetarëve, mallrave dhe turistëve tranzit, ndërsa Brnabić u shpreh se menaxhimi integruar i kufirit nxit tregtinë rajonale dhe kalimin më të shpejtë të mallrave. Ajo kritikoi me këtë rast vendimin e Kosovës për aplikimin e taksave për prodhimet nga Serbia dhe Bosnia-Hercegovina, duke theksuar se Beogradi do të kërkojë zgjidhje alternative në arritjen marrëveshjeve me shtetet e tjera. Liderët e G7-s u dakordsuan për të ofruar mbështetje logjistike dhe financiare për zjarret në Amazon. Presidenti francez Emmanuel Macron tha se $22 milion do të lëvrohen menjëherë. Mund të mos bien dakord për çështje si Irani apo tregtia, por liderët e vendeve më të industrializuara u dakordsuan për të ofruar mbështetje logjistike dhe financiare për të ndihmuar në luftën kundër zjarreve në Amazon. Presidenti francez Emmanuel Macron tha se vendet e G7-s do të jepnin $22 milion për Amazonën dhe se fondet do të viheshin në dispozicion menjëherë. Franca do të ofrojë gjithashtu mbështetje konkrete me trupa ushtarake në rajon brenda orëve të ardhshme. Kryeministri britanik Boris Johnson tha se Mbretëria e Bashkuar do të ofrojë £10 milion për mbrojtjen e pyjeve të Amazonës. Zhvillimet vijnë mes tensioneve ndërkombëtare për numrin rekord të zjarreve që po digjen në Brazil. Kritikët akuzojnë presidentin e këtij vendi Jair Bolsonaro se po mbështet shkatërimin e Amazonës përmes retorikës antiambientaliste dhe mungesës së aksionit ndaj shpyllëzimit. Të premten përballë presioneve në rritje nga jashtë kufive, presidenti Bolsonaro autorizoi ushtrinë të mobilizohej për shuarjen e flakëve. Ministria e Mbrojtjes njoftoi se 44.000 trupa janë në gatishmëri për të ndihmuar. Bolsonaro tha të dielën se kishte pranuar ofertën për ndihmë nga kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu. Më herët ai që treguar kritik ndaj reagimit të qeverive të huaja, duke i akuzuar për ndërhyrje në sovranitetin e Brazilit. Zjarret ekzistojnë në të gjithë botën dhe nuk mund të shërbejnë si pretekst për sanksionet të mundshme ndërkombëtare, tha Bolsonaro në një fjalim televiziv. Shtetet e Bashkuara dhe Kina do të rinisin së shpejti bisedimet tregtare. Pas përshkallëzimit të tensioneve në fundjavë, Donald Trump tha nga samiti i G7 se Kina kishte kërkuar arritjen e një marrëveshje. Kina telefonoi mbrëm ekipin negociator për tregtinë dhe kërkoi që të riuleshim në tryezë. Ne do të rinisim bisedimet pasi mendoj se ata duan vërtet të bëjnë diçka. Janë dëmtuar rënd, por e kuptojnë se kjo është gjëja e duhur për të bërë. I respektoj shumë për këtë. Ky është një zhvillim shumë pozitiv për botën. Ministri i Jashtëm iranian Javad Zarif zhvilloi një vizitë të papritur e të palajmëruar në Biarritz të Francës, ku po mbahet samiti i liderëve të G7. Zarif u takua me presidentin francez Macron, ndërsa delegacioni amerikan reagoi me habi për vizitën. Ishte e papritur dhe e palajmëruar vizita e ministrit të jashtëm iranian në samitin e G7-s në Biarritz të Francës.
Me ftesë të presidentit francez Emmanuel Macron, Muhammad Javad Zarif mori pjesë në bisedimet dytësore të zhvilluara gjatë samitit të liderëve të vendeve më të industrializuara të botës. Në një postim në rrjetin social Twitter, Zarif tha se kishte zhvilluar bisedime konstruktive me kryeministrin dhe presidentin francez. Rruga përpara është e vështirë, por ja vlen të përpiqesh. Ka raportime se delegacioni amerikan u befasua nga vizita surprizë, e cila vjen në një kohë tensionesh të larta me Iranin, ndërsa zyrtarët francez u than gazetarëve se ministri i jashtëm iranian ishte ftuar mbi bazë të dakordësimit me delegacionin amerikan. Shtëpia e Bardhë sugjeroi se nuk kishte qenë në dieni. Marrëdhëniet mes Iranit dhe Shteteve të Bashkuara janë përkeqësuar ndjeshëm që kur Washingtoni u tërhoq nga marrëveshja për kufizimin e aktiviteteve bërthamore të Iranit, e nënshkruar në vitin 2015, 5 vendet e tjera, përfshirë Francën, mbeten të përkushtuara ndaj Ujdis, por Teherani ka ndërmarrë disa veprime provokuese bërthamore në kundër përgjigje të sanksioneve ekonomike amerikane. Macron ka marrë një rol aktiv në lehtësimin e tensioneve dhe shpëtimin e marrëveshjes. Ky rol bashkë me iniciativat e tjera për taksën ndaj koncerneve digjitale, klimën dhe të tjera, sipas analistëve, po e pozicionojnë atë si liderin e ri të Europës. Por, ndërsa për liderët e 7 vendeve më të industrializuara të botës, fundjava e shkuar ju dedikua punës me diskutime apo vendime për çështje të rëndësishme, për zonjat e tyre ishin ditë relaksi. Ndërsa bashkëshortët e tyre diskutonin mes debatesh dhe tensionesh në 3 ditët e samitit të Gështatës në Biarritz të Francës, zonjat e tyre shfrytzuan fundjavën për dreka, koktejle e shëtitje, organizuar nga Sporto. Zonja e parë e Francës, Brigitte Macron, kishte menduar për një agjend të ngjeshur me një tur në rajonin bask duke shijuar verë, ushqim dhe performanca tradicionale. Ajo që ka ra në sy ishte padyshim veshja dhe eleganca e zonjës së parë të Shteteve të Bashkuara, Melania Trump, e njohur tashmë si një nga gratë veshura më bukur në botë. Edhe në rivierën franceze, Melania Trump kishte zgjedhur me kujdes veshjen, ku mbizotëronte e bardha dhe e kuqja. Në përditshmëri, zonja e parë e SBA-ve mbante veshur një fustan të bardhë të Calvin Klein apo Chanel, ndërsa fustanet e mbrëmjes apo ato të takimeve zyrtare ishin përzgjedhur nga Alexander McQueen. Këto ishin edhe ngjyrat e përzgjedhura nga Brigitte Macron, ndërsa zonjat e para të Japonisë, Kilit apo Australisë kishin zgjedhur një veshje më komode, ndonse glamuri i tyre përshtatej më së miri me klasin e qytetës Biarritz, i famshëm për resorte turistike, kafenet apo kazinot luksoze. Flasim për sportin tani. 3 ditë pas fitores ndaj luftëtarit, Tirana pret Teutënës Elman Stërmasi për javën e 2 të kategorisë superiore. Për trajnerin Ardian Mema, ky do të jetë testi i vërtet i bardhëbluve, duke marrë parasysh vlerat e kundërshtarit. Ndërkohë, numri 1 Stolit konfirmon edhe përforcimin më të fundit të bardhëbluve. Futbollisti kombëtar Andi Lila është zyrtarisht lojtar i Tiranës dhe do t'i bashkohet skuadrës këtë të martë. Mendoj që është një nga ndeshjet më të vështira të fazës parë. Nesër, si them, masim dhe ne forcat tona në Teutën. Mendoj që do jetë ndeshje shumë e fortë nesër. Ne besoj që do ta menaxhojmë mirë si duhet gjatë parë dhe gjatë lojës. Mendojmë që ky ekip nesër ka atë testin real. Para se të vjen konferencë për shtyp, mora një konfirmim që Andi do jetë pjesë e Tiranës. Fozat e Tiranës din ta organizojnë shumë mirë pjesën e tyre, ka një atmosferë që secili trajner do ishte shumë i kënaqur po të punonte te Tirana, gjithashtu dhe lojtarët. Karnavalet e Notting Hill i kanë shndëruar rrugët e Londrës në një pasarel shumë ngjyrëshe, por përveç festës atje kërcimeve dhe luftës me miell, këtë vit u shënuan edhe incidente të shumta. Konsiderohet si festa më e madhe e rrugës në Europë dhe këtë vit po zhvillohet mes temperaturave përvoluese. Rreth 1 milion njerëz po marrin pjesë në paradën shumëngjyrëshe të Notting Hills, e cila sipas një tradite të trashëguar nga Karaibet i përfshin pjesëmarrësit në një luftë me miell, çokoladë dhe bojë. Por ndërsa kryefjala e aktivitetit është argëtimi,
Këtë vit rreth 100 vet u vunë në pranga për akuzat të lidhura me drogën dhe ngacmimet seksuale, ndërkaq një sër pjesëmarrësish patën probleme shëndetësore për shkak të dehidratimit gjatë karnavaleve më të nxehta të zhvilluara ndonjëherë. Kryebashkiaku i Londrës Sadiq Khan ju bashkua festës për t'i bërë homazhe viktimave të zjarrit në kullën Grenfell në vitin 2017, i cili ishte më vdekjeprurësi që prej luftës së dytë botërore. 1 minutë heshtje u mbajt në nder të tyre. Karnavalet 2 ditore të Notting Hill që kalojnë përgjatë zonës së përfshirë nga flakët janë një simbol i tolerancës ndërracore. Ato datojnë në 1960-ën dhe konsiderohen si një festë e komunitetit afrikano-karajbik. Mirë, shohim dhe njerë bashkë titujt kryesor të edicionit. Opozita publikoi dokumenta që faktojnë se kreu i Bashkisë së Vorës Agim Kajmaku ka një proces të hapur me drejtësinë greke për përdorim parash të falsifikuara. Kajmaku ironizon, PD po merret me limona dhe mandarina. Asnjë nxënës nuk do të pranohet në shkollë nëse nuk është i vaksinuar për hapja e sëmundjeve infektive, detyron Institutin e Shëndetit Publik që të shpallë vendimin në prag të fillimit të vitit të ri shkollor. Tremujori i dytë i vitit regjistroi një rënje të ndjeshme të prodhimit të energjisë elektrike. Gjatë periudhës prill-qershor, hidrocentralet publike dhe ato private prodhuan 2.1 herë më pak energji se një vit më parë. Sipas specialistëve, situata duhet ishte menaxhuar më mirë nga institucionet. Presidenti Hashim Thaçi caktoi 6 tetorin si datën e zgjedhjeve të parakohshme në Kosovë. Kandidatura e parë për postin e kryeministrit vjen nga LDK që ka zgjedhur emrin e Vjosa Osmanit. Zjarret në Amazon janë e vetmja kaos që bëjnë bashkë liderët e G7-s. Presidenti francez tha se ishin dakordsuar për të ofruar mbështetje logjistike dhe financiare për tragjedinë. 22 milion dollar do të lëvrohen menjëherë. Karnavalet e Notting Hill sollën një paradë të vërtet ngjyrash në rrugët e Londrës, por krahas festës, kërcimeve dhe luftës me miell nuk munguan as incidentet. Me këto informacione kemi mbritur në fund të ditarit orës 19, përpara se të ndajemi ju kujtoj dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com, aty do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë natë mirë. Unë jam Arlin Disa, ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.